Shiko, për këtë lloj arrogance, po themi politike, është fitimi i zgjedhjeve. Sepse çka ka ndodhur me lë? Domethënë, Edi Rama është në mënyrë të panatyrshme, në mënyrë të tej zgjatur në pushtet. Ne nuk kishim mësuar në këto 30 vjet që të kishim një kryeministër me 3 mandate. Domethënë, të gjithë kryeministrat në Shqipëri të mandatit dytë gjithmonë fillonin të cedonin, populli shqiptar gjithmonë ka pas idenë që 2 mandate dhe boll, ik, që të vit tjetri. Domethënë, toleranca e madhe është 2 mandate, më thotë vërtetën, ku kam parasysh Kosova brenda një mandati që kishim ne kanë vërtet 3 herë qeverinë. Vërtet. Apo jo, megjithatë që si ka ne kemi këtë tolerancë, kurse ky e ka tejkaluar këtë tolerancë. Dhe kjo ka sjell si pasojë atë që unë e kam thënë shpesh dhe vazhdoj ta them, këta janë qelbur në pushtet. Janë realisht janë qelbur, këta nuk prodhojnë. E tashmë e dimë dhe se si në një farë mënyre. Po pra sepse po ju dalin skandalet, sa janë vetë në lojë. Domthonë, këta në kushte normale duhet të ishin të gjithë në opozitë. Këta do të ishin në opozitë duke luftuar për të drejtat që ja dhënojnë sot opozitës, këta duhet të ishin duke luftuar për drejtat e tyre, më thonë vërtetën. Se kështu e meritojnë këta. Dhe këta e meritojnë një opozitë të ashpër. Këta da ishin sot të gjithë në spak duke u rreshtuar atje për dhënë llogari për çka kanë bërë. Po të ishin opozitë dhe normalisht duhet të ishin në opozitë. Anormalisht ta janë në pushtet. Dhe këta nuk kuptojnë më çfarë bëjnë. Këta nuk e llogarisin fare se ka demokraci, që ka kundështar, që ka mendim ndryshe. Edi Rama e ka në stil atë idenë e mos lejimit kundështarit të flasë, por tani e ka kështu zët, nuk do fare asgjë. Pra ne hyn kështu si triumfatorët në parlament me një 70 makina garde, me një 100 gardist, të kujton hajvani se do e rrin gardistët, të kujton, po që si ka kjo? Në gjithë histori, kjo të regon shënja qelbje, kjo shënja kalbje, është ajo që nuk ka më esencën e minimumit të demokracisë, asgjë. Domthonë, kjo është fytyra e vërtet e Edi Ramës, në thonë vërtetën. Ajo që unë dhe shumë si puna ime jemi munduar ta themi për vitesh fytyrën e vërtetë e tij, tani këtë rast, ky rast, rasti i skandalit të blerjes FBI-s, hetimet në Amerikë e kanë nxjerrë, e kanë qirr maskën e njeriu të e një lideri të butur, të paqshëm, të një zhdillusi, një çfarë them, një krijuesi, qoftë një fasadë etj. Tani ky është Edi Rama i vërtet, një Edi Rama i dhunshëm, një arrogant i lindur, një urrejtës i fjales lirë, një njëri që nuk ka haber dhe nuk do të ketë haber, e urren shtetin, urren ligjin, urren regullin, kushtetutën e ka hedhën plera që ditën e parë që ka hedhën politikë. Dhe kjo është syrën vetete e Diramës. Për ne, nësë duke që di që kushtetuta thot që opozita ka drejt bëjë komisione parlamentare dhe kjo thot zdu, kushtetuta e mund. Sepse kjo është shenja e qelbjes në pushtet. Këta nuk llogarisin më asgjë, këta përveç vetes tyre dhe agjendës tyre. Kjo po ndodhë.